program. Mirë, duket se kam një vështirësi për të dëgjuar Altinë. Altinë, dëgjohemi bashku? Po, unë të dëgjoj. Nuk edhe unë tani të dëgjoj dhe të shohëm. Së pari, përshëndetje, mirëmëngjes, sepse në Michigan, ku ti ndodhesh, janë orët e mëngjesit. Dhe çfarë ndodhi? Çfarë prisje dhe çfarë ndodhi? Ka një krahasim këtu? Mirëmëngjes, mirëmëngjes, Arlind. Ajo që ndodhi është një, për mendimin tim, është zgjedhja jo e dur që Partia Demokratike bëri gjatë kësaj kohe. Dhe gjatë gjithë korave ti nuk mund që të vendosh një kandidat e cila shkoj pa garë në atë post, ju dhuruan pjatë, ndërkoj që duhet kishë ndodhë procesin normal i primaries, duhet kishë ndodhë procesin normal i zgjedhjeve. Demokratët nuk kanë asë njeri, asë kujtë këtë ahedhin fajnë për veç vetës tyre, që nga presidenti, i cili u pa qartë që nuk ishte e afër për të përmbushur detyrën, dhe duhet kishë talë nga detyra, ndofta duhet kishë thënë që nuk do garoj më, që nga Thanksgiving i vitit shkuar, për pasaj me kokëforcin e ti vazhdoj deri e shtyu këtë deri një moment kur, si me thënë, ata krerët e partizit e tyruan që ti thoshin që ti e këtë sigur të humbjen. Dhe pasaj, a i bëri këtë veprimin tjetër që caktoj këtë kandidate e cila është nga qyteti më liberal i Shteteve të Bashkuara, nga San Francisco. Dhe kjo kandidate, po thuse nuk ishte asë një shans që të fitonte mesin ose zemrën e Amerikës. Dhe kjo është ajo që ndodhi. Ndërkohë që presidenti Trump zhvilloi fushat, ndodhën ato dy incidente cilat ishin dy tentativat për atentat dhe vazhdoi me të njëjtin ritëm. Kjo nuk i kushton Partisë Demokrate thjesht presidencën, por kjo po i kushton shumë gjëra tjera, po i kushton Kongresin, po i kushton Senatin mbi gjitha. Senatin e kanë marrë ndërkohë Republikanët. Dhe tjetra mund t'i kushtojë edhe patjetër si çihet mund t'i kushtojë edhe dhomën e ulët të Kongresit, dhomën e përfaqësuesve. Kështu që do vi momenti që në këtë pikë Republikanët do t'i kenë të gjitha pushtetet, por edhe pushtetin ekzekutiv, edhe pushtetin legjislativ. Altin, ti the që Kamala nuk kishte në garë, pra në termat të tilla, me gjitha të përpara procesit zgjedhor në parashikimin e ledzojmë të sondazhet, rand po thuese të gjitha, apo jo? Si ishte ka që vështirë të ledzojë kjo forcë e Trumpit dhe kjo rezultat që soli? Arlin, duhet patur parasysh që presidentin Trump gjithmon ka overperform, gjithmon i ka t'i kaluar sondazhet në të tre fushatat që i ka bërë, edhe në vitin 2016, edhe në vitin 2020, por edhe tani në këto zgjedhje, ai ka gjithmon ka performuar shumë herë më mirë se sa sondazhet. Dhe është ajo që quhet zakonisht, këtu quhet shy Trump voter, do më thënë votuesi i trupshëm, ose i fshehur i Trumpit, i cili nuk e thot direkt atë që kandidatin për cilit votoj. Bilej, ka që një kompani sondazhës e cila ka bërë një pytje dyfisht. Në fillim pyeste atë që do po intervistonte, a mendoni ju, kush është kandidati ju e preferuar, dhe pasaj pytje e dytë ishte, si mendoni ju se do votoj komshiu juaj? Dhe në gjedhe një mesme për pjesme në dërmjet tyre të dyave, dhe ajo kompani në vitin 2016, që e Trafalgar Group, ata ishin gjënde që ta gjenin se kush do fitonte, me sondazhet e atërshme. Por, e vërtet është kjo, që Donald Trump gjithmon i ka te kaluar sondazhet, po thuse me 3-4 pik gjithmon. Në qovë se qikojmë për shumë edhe në vitin 2020, Joe Biden ishte 7 pik para në gjitha këto shtetet. Dhe me arriti që ti fiton dhe vetëm me 2% dhe fitojnë Michiganin, Pennsylvanian, gjithashtu edhe Wisconsin. Shu që Donald Trump gjithmon overperform, gjithmon performon më shumë se sa pritet. E prisje rezultatin të kë Blue Wall, të kë muri Blue në verilindjet Amerikës? Po, do më thënë të ato shtetet e përëndimit mesëm që i themi, që ne i themi Blue Wall, do më thënë të Wisconsin, Michigan and Pennsylvania. E para duke që Pennsylvania ishte shumë afër me njëra tjetër. Ishte të dy kandidatët ishte shumë afër. Ajo që ka ndodhë verilindjë ishte kjo. Basi Kamala Harris vajti në konvend, pra në Chicago, ajo pati një bounce, pra pati një rritje, dhe kjo rritje ishte në nivelin 2-3%. Dhe kjo vazhdoj gjithë shtatorit. Edhe pjesa e pare të torit, dy javësh i pare të torit, ajo u luhat po thuse në këto ujra. Por pjesa e dytë të torit, duke filluar nga data 15, dhe deri në datën 30 të torë, duke qartë që presidenti Trump po afroj dukshëm, bile, sondazhet arritën deri në pikën 0.3, 0.5 në rangë vëndi.
Në shtetet veçanta, Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Arizona, North Carolina, Nevada, edhe atje filluan që ngushtoheshin dukshëm, bile në shtetet e perëndimit e jug perëndimit, pra ato që ne i quajmë brezi diellit, Sun Belt, Arizona dhe Nevada, presidenti po duket dukshëm që ishte përpara. Kështu që u duk qartë, sidomos në pjesën e dytë të torit, që presidenti Trump po arrinte që ta kapte kundërshtarin. Dhe kur them arrinte që ta kapte, do të thotë që po i dilte përpara.